Titujt kryesor të gazetave e martë 8 tetor 2013, Gazeta Panorama. Emrimet e reja zëvendës ministër për G99-ën, LSI me rrugët dhe patentat. Kreu i G99 Ervin Mete emrohet zëvendës ministri i financave bashkë me Erion Luçin, gjika e spahiu të rrugët dhe patentat. Bregu, makinën Jaguar e bleva 6.000 euro, reagojnë fansat, trego faturën. Ish ministre e integrimit reagojnë në Facebook, akuzat për mua për të haruar premtimet e qeverisë. Rama dikur via për alergjinë në QSU të ishte më spital se tani. Janë 430.000 dollar barnat skaduara, 6.000.000 dollar aparatura jashtë përdorimit. Miratohet ligji financimi terrorizmit, avokatët do spionojnë klientët. Raporti AMF-s, makinat 40% janë të pasiguruara. Tek ushtaraku në Tiranë grabitën 3 milion lek në sy të policëve. Opinion Emma Bonino dy herë mirëpritur. Opinion Rama fillimi që nuk premton. Opinion pengesat ekonomike mes Shqipërisë dhe Kosovës, Mustafa Nano me gegët bën komb, me toskët bën shtet. Gazeta Shekulli, Ksera pse e shkarkoi juristen, zbulohet vendimi i gjykatës apelit, Migena Bako të rikthehet në punë, u largua padrejtisht. Vendimi i dytë, Rama zëvendës ministra për aleatët, Ervin Mete të financat bashkë me Erion Luçin, përfaqësuesi i biznesit Alban Zusi, numri 2 ministrisë së bujqësisë. Mbeten edhe 5 postet e lira. Intervista Edi Rama kanë frikë vetëm për krizën ekonomike, statusi s'ka datë. Prej 8 vitesh policët e burgjeve i paguajnë uniformat nga xhepi. Piro Milkani, ato qeveri që duan artin, duan edhe popullin e tyre. Ridvan Muslija, karburanti me ujë, si e ula avionin me 2 motor të fikur. Qeveria shlyen borxhet e vjetra të Berishës, kush përfiton? Grabitja zhduken 30.000 euro te spitali ushtarak, valuta po dërgohet në bank, arritjet në cilësinë e librit shkollor. Prokuroria zbardhet vrasjen në Ys Berish, dëshmia e bashkëshortes fundosi të pandehurin. Gazeta Shqiptare, ulen shpenzimet fondi i ri për çdo institucion, Edi Rama do të publikojmë online çdo shpenzim, deputetët nga e djathta mund të kemi më shumë, Cela mi xhepat ulen financimet që janë thelbësore. Mediu kundër Alibalit, jo shkrirjes me PD-n, por Unioni së djathtës, kryetari i PR-s, por riorganizohemi, Pasha mbështetje e gjerë. Mirela Kumbaro, standardi, gjua shqipe do pasuruar. Ish komandanti i gardës ju rrëfej vend komandat sekrete të udhëheqjes, Peçi 5 batalion mbronin bllokun. Gjenerata e re, probleme të vjetra nga doktor Përparim Kabo. Arkeologu nuk pranova ta quaj Finiqin Helen, më shkarkuan nga puna, denoncimin në Sarandë. SHKB aksion për një bateri makine, mori rrëshvet, arrestohet nën komisari i policisë. Ervin Mete i G99-ës emrohet zëvendës ministri i financave. Lezh Malazezi vjen të marrë nuse krushit e marrin peng. Misteri, a ka sot dentrolen në QSU-të? Prokuroria mungoi ilaçi, 11 vjeçari do të kishte jetuar. Gazeta Shqip, e gjithë administrata në këmbë shkurtohen shpenzimet, zyrtarët që mbeten pa makina dhe pa karburant. Gjiknuri anulon 3 koncesione të Berishës. Rrëfehen drejtoreshat e parave, Spiropali dhe Shehaj. Për një të ardhme më të mirë, nga Monika Shoshori Stafa, 5 dosjet e abuzimit në Ministrinë e Punës, opozita zyrtarizon bojkotin dhe në komisionet parlamentare, grabitet autoblinda me paratë e spitalit amerikan, 2 galeri shqiptare në panajirin ndërkombëtar të artit, kryeministri Rama në QSU-të do të ulin çmimin e ilaçeve, të punësuarit për fushat në spitale do të largohen. Debjazi jam gati për projektin e ri, seks që në 9 vjeçare dhe të pambrojtur që pëndot me adoleshentët në shkolla. Facebook disa hapa falës që nuk duhet i bëni, shoqëri si të sillemi mësuesit e fëmijëve tuaj, Libia 2 vjet pas Kadafit, kaos dhe separatizëm. Gazeta Mapo, shkurtohen fondet për makinat e deputetëve dhe zëvendës ministrave, qeveria nis shrëngimin e ripit nga shpenzimet për transport të funksionarëve publik. Miratohet vendimi që kursen 165 milion lek të reja përmes heqjes së bonusëve për transport të deputetëve, zëvendës ministrave, 12 krerëve të institucioneve të pavarura dhe sekretarëve të përgjithshëm, nuk preken ministrat dhe institucioni i presidentit. Grabitje me armë në oborrin e spitalit, dyshime edhe mbi stafin. Rama, korrupsioni nuk zgjidhet për 100 ditë, kam frikë vetëm nga financat. Opozita bojkot komisioneve, miratohet ndalimi i importit të plerave. Obama letër Berishës, Shqipëria ka nevojë për një opozitë efektive. Libri i ri Mustafa Nano provokon, un jam geg. Shkodran të lastuar nga Gilman Bakalli, këmish ziu Vulin dhe Lady Ashton. Shërbimi që na bëri mbrëm Rutina Xhunga nga Alfred Lela. Afër dhe larg një telenovel që në fillim Adnan Januzaj apo George Besti Yn. Gazeta Tema, skandali i Ministrisë së Punës për reklamat e Sandrit. Rama në QSU-të, ky nuk është spital për shëmbulltyra e degradimit të shtetit. Gjiknuri shfuqizon koncesionet për 3 hecet. Shqipëria ka një universitet për 47.000 banor. Ambasadori i ri amerikan në Shqipëri, kush është Donald Liu? Vajza drejtoresha Shehaj isha në kohën e duhur, në vendin e duhur. Spiropali, askush do dalë sipër ligjit. Flet generali i naftës shqiptare, qeveria e re të kthej syt nga nafta. Editorial nga Merobaze të futesh në burg për Sandrin. Pensionistët që kërcënojnë punësimin, Humulus Lupulus, Dritu Majtas, Dritu Djathtas, nga Magdalena Ramohito. Antena brënda familjes, shënime nga ditari doktorit, Hasta la vista, Ilda Aldos.
Shqiptarja.com, pensioni ushtarakve, Rama e premtoi, tani anulloni ligjin e Berishës, flet presidenti i shoqatës ushtarakve në rezervë Mehdi Bogaçi. Gardistët pa pistoleta në shtëpi, për arsye sigurie vetëm oficer të armatosur jashtë shërbimit. Agjencia e PD-s fitoi tenderin e skandalit, pas 4 arrestimeve në Ministrinë e Punës zbardhet skema. Rama deri më sot gjykata ka qenë faltore e korrupsionit. Epërsia e pashoqe e dashurisë nga Arben Duka, veza e kuqe nga Edison Hypi, etërit dhe bijt nga Arben Saliu. Aktakuza mjekët kishin harruar ilaçet për të shpëtuar Denisin, PSM Erdoganën e Durrësit në krye ekonomi. Kontrata kombëtarja De Biazi kërkon 1 milion euro. Kursimi në administratë qeveria favor deputetëve. Gazeta Dita, rrëfej lidhjet mafioze të ministrit, ekskluzive dëshmia, një dëshmi e fort e dhënë në ambasadën amerikane nga ish biznesmeni që punoi si shoferi i drejtorit të uzinës së mjekësit, nga shkëlqen Berisha te agjentët e shish emrat e implikuar. Limos Dizdari, nano fliste për thojnë të Edi Ramës, por s'foli kur për fondet e PS-s dhe Kastriot Islamin. Shifrat Aleksandër Meksi, çfarë ndodhi me PD-n në 23 qershor dhe 22 korrik. Në brendësi, çelja e universiteteve dhe një vajzë korçare, Rama nuk kanë frikë nga asgjë përveç se intervistë me Edi Ramën. Mustafa Nano, kur do të bëhet Basha kryetari real i PD-s? Gazeta e Sportit, De Biazi president, çdo bëjmë. Edhe një herë tekniku ka ofruar gatishmërinë e tij për të vazhduar punën, presidenti ende hesht. Nisin ditët e kombëtares, por dhe momenti vendimtar për pankinën e trajnerit të përfaqësueses. Dy SMS-t me spec, tekniku uron shefin për 51 vjetorin, gëzuar president, për dhuratën duhet të presësh të premten, kreu i FSHF-s i përgjigjet, po dje me shkurt, ahaha, grazie mister. Serie A, Juventus i starti më perfekt i epokës Conte në drejtim, Spanjë mbrojtja problemi më serios për Realin e Brisht, Gjermani hënës përballet me Lëv, Götzen nuk duhet amerrje, speciale Mourinho UEFA të ndëshkoj fort aktorët e simulimeve. Kombëtarja FSHF-jat në treg biletat por interesi nuk ka nivelin e Norvegjisë. Januzaj Anglia imponimi për ta pasur pas 5 vitesh në kombëtarën e saj. Afron derbi Tirana i trembet jo pak gjykimit ndërsa fusha do të jetë një tjetër stres. Skënderbeu skuadra nuk vonon të përgatisë tani sfidën me bashkëkryesuesit. Tifozët krisje të madhe me lojtarët na ktheni Dinamot.